Piku rjedh, me thonë, fizioterapia, qish u zbulu fizioterapia që ka ardhur në këtë pikë, qish ai kinezia, kush e ka shpik i pari? Ja, fizioterapia është shkencë. Fizioterapia është shkencë, do më thonë, e mjekësis, e cila Po mirë, mirët. para se më kanë shkencë, Po kam njerë... fillu, shefe, prekja, palpimi, është, ka qenë gjithë, do më thonë, masaja ka qenë gjithë. Para i rason, për shemull, kreta, ato që thojnë. Mirë po, si shkencë e mjekësis, ajo mas shumë të merët, jo veç me masaj, se qatë e kemi problem gjithë do dhe, do më A, thonë, dedal ajo. aty, dedal, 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 dedal. Fizioterapia do më thonë mirët me gjithçka përveç thjesht masazhës. Si shkencë e mjekësisë ajo mirët me përmirësimin e kualitetit të jetës të pacientëve, pa marrë parasysh se çfarë problemi ka pas në një lëmit mjekësisë. Se është e përgjithshme, nuk kemi fizioterapi vetëm për këtë, po kemi specialista që i ndajnë profesionet, për shembull, mbasi ta mbarojnë profesionin e fizioterapistit përgjithshme, mandej ndahen në profesione, po e kam fjalën profesionalizëm atë thellë, për shembull, unë jam për ortopedi, tjetër kush është për diçka tjetër, apo më kupton. Kështu që nuk është qaq e thjeshtë, Jo, domethënë e për di çka veten. vetëm, më saksisht, se Kur ka lind? ndoshta se bona pyetën çish duhet, po Po. tash ta shpjegoj. Domethënë, a e ki njohurin për shembull sikur që basketi u ka kriju njonit, ju ka kujtu, e ka marrë një sport. A, jo, jo. edhe e ka bua sportin, e ka prej gjysën, e ka shti një farë loj topi të sport, edhe pja ti mo kam ri Ka, basketi. jo, fizioterapia, po thom, e kanë zbulu atëherë kur për shembull e kanë pasë lëvizja dhe masazh është të bo përmirësime, është të dhënë përmirësime në kualitet jetës edhe kanë fillu me studiu pak ma shumë, se çka është të ndodhë për shembull vetëm me ushtrime apo vetëm me prekje, me disa metoda apo modalitete tjera që i përdor fizioterapia dhe mande e kanë pas se është arsyeshme me bo si një degë të posaçme të mjekësisë. Mirë po, qashtu, si tha për shembull si Pahiri, janë zbulu shumë teknika Po. manuale që na i përdorin për shembull. Mas interesante është teknika e dry needling me gjilpona që është për shembull, gjilpona hyn Që brenda shumica e muskull. njerëzve kanë fobi për çfarë, më rëndë çikim e dek. Jo, ajo do me thonë është zbulu prej një mjeku, kur ka dhënë injekcion, ka harru me vëndu ilaçin mrenda, edhe në realitet pacientit i ka kalu dhimbja, mirë po s'ka pas ilaç. Edhe tash, mbasi e ka hik gjilponën, është qudit se une kum harru me vëndu ilaçin, po qysh i kaloj dhimbja. Edhe ka fillu me hulumtu edhe pak ma thellë, edhe kanë zbulu teknikën, edhe që jep shumë efekte, realisht. Ka shumë që zbulojnë kështu si Pahiri. Po, për çfarë kom nije, vërtet, do më thonë që e ka shpu muskullin, a nuk e di që koni, e ka shpu muskullin, edhe nuk e di që ka u ka kryu ati, Twitch, po. anglisht është si një kontrakcion apo si lëvizje e brendshme muskulit krijohet. Po, edhe, une e kam qef si metod që u ka zbëllu, se une, fakt edhe të ordinonca jo të kur jam kon, ma ke bo doherë, edhe nuk ka kur fardhim të se une e kon vrejt qëto, që shumica edhe të sportistat e kanë fobi. Kur ja përmen këtë lojnë e terapijës, të me gjilpona keqë dhem, këtë i shka fakt hiqë nuk dhem ajo. Se di bash, a nuk dhem? Është një dhimbje Ama e e lezeqme ajo, lezetshme, kisha po. thënë. Mirë po, ka shumica që nuk e durojnë, kështu që është e arsyeshme dhe mos me aplikut ata, s'ka problem. Nëse dikush ka frikë apo fobi, është më mirë mos me aplikut, se sa me aplikut. Aplikoj e vetë kejtë.